Personalitetet të profileve të ndryshme nga Komuna Dragashit sot u emëruan si ambasador të paqes nga Federata Universale e Paqes. Kjo federatë është një rrjet ndërkombëtar që përfshin përfaqësues nga feja, qeveria, shoqëria civile dhe sektori privat dhe është e përkushtuar për arritjen e paqes në botë. Para të pranishmeve në salën e asamblesë komunale, kryetari i komunës Zotripe Gjergj Ladini tha se ndjehet i nderuar që është në mesin e personaliteteve të cilët gjatë punës së tyre kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm. Po ashtu falënderon e uron ata për emërimin me këtë titull. Është ndjehet për mua që kjo ceremoni po zhvillohet në komunën tonë, ku pas pak çasteve do të bëhet promovimi i ambasadorëve të ri të paqes. Me vjen shumë mirë që para meje kam personalitetet e shquara të gjitha profesioneve të cilët gjatë punës së tyre ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në aspektin mjekësor, human, arsimor, shkencor, në aspektin politik dhe biznisor. Jam i bindur që pas pranimit të titullit ambasador i paqes, do të jeni shembull për rrethin tuaj ku punoni dhe jetoni, duke promovuar dhe forcuar tolerancën, bashkëtesën, dashurinë, barazinë, paqen në mes njerëzve, pa dallim kombi, race, gjinie apo përkatësie fetare. Edhe një herë faleminderit, urime dhe suksese për këtë mision human, Zoti qoftë me ju, Zoti ju bekoft, ju faleminderit. Në Federatën e Paqes Universale. Ndërsa zonja Ejona Icka, sekretare e kësaj federate në Kosovë, prezantoi më detajisht punën dhe aktivitetet e tyre, duke i lavdëruar e uruar personalitetet të pranishëm në sallë. Por që të pranosh titullin e ambasadorit të paqes, duhet edhe që së pari të mbartësh këto parime gjatë jetës. Arsyeja pse ju pikërisht jeni nominuar për të marrë titullin e ambasadorit të paqes, është se personat që ju kanë nominuar kanë parë tek ju që gjatë jetës tuaj nuk keni dhënë kontribut vetëm në fushën profesionale, por keni dhënë kontribut pozitiv në ndërtimin e një komuniteti tuaj edhe në ndërtimin e paqes. Ne të nominuarit. Me titullin ambasadori paqes për angazhimin e tyre në fushat të ndryshme u emëruan. Kryetari i komunës, Zotripe Gjergj Ladini. Kryetari i kaluar, Zotri Shaban Shabani. Profesor Dr. Selami Sulejmani. Zonja Luljeta Kryeziu. Profesor Bejtullar Akipi, zonja Lindita Piraj, zotëri Burim Piraj, po ashtu edhe deputetja Kuvendit të Kosovës, zonja Duda Balje, profesor Ismail Abazi, zonja Altane Tërshnjaku dhe doktor Bislim Sadiku. Për këta të fundit për arsyet e ndryshme, nuk mund të ishin prezent në këtë takim.